Kur doli jashtë, ti besoj, u zhgënjeve mbase, nuk e di nëse përdor fjalën e duhur nga ajo që pe në lidhje me marrëdhënien tënde me Meritonin. Nuk është se u zhgënjeva, do me thënë, mua më erdhi ky si informacion nga një banore e çuditshme aty brënda, që është kjo vajza që... Kush? Që unë e quaj Vegla dhe jo vetëm unë, po dhe shumë të tjerë, bashkë me mua, cilët i përshëndesën, që e kanë lezuar si shduhet këtë emër, pa një vë, që unë e vë. Dhe është shumë e habitshme dhe e pritshme nga një anë që në kohët e sotme, pika mbi i dhe në nënvizimi i një marrëdhënieje na qen kanë ca vite diferencë. Ndërsa, po t'i kthehemi dhe të bëjmë gjithë analizën e gruas shqiptare, e vuajtjes, do të thënë, e figurës së moçme që vazhdon tjetë edhe sot, e asaj që ne kemi në shtëpi nëna, do të thënë, gjithë kjo gruaj, të gjithë këtyre sakrificave të mëdha, që çdo vit ka lehtësira të pafundme, por ka një luftë të madhe me botën të brendshme, të merret dhe t'i varen këto vite në një kremastar, siç unë edhe ndjeva kur dola, dhe mos dish ku ta çosh. Në rastin konkret, unë u futa në një dollap. Por në këtë dollapin bëra mirë që u futa se unë e kam timit të si dollap, nuk e kam të botës. Kështu që